Këtu jemi në banesën e Bektash Hoxhës në fshatin Bishan, ku një ngjarje rëndë shënuar pa kohë më parë. Autori Said Danaj, vllai i zonjës Bukuroshe, e cila është plagosur ditën e sotme nga vllai i saj, pikërisht autori i kësaj ngjarje, i cili tashmë ende nuk është kapur, por është shpallur në kërkim me një armë lloj gjahu, një armë gjahu, dhe ka goditur në drejtim të motrës së tij. Fatmirësisht saçmet kanë prekur në këmbë dhe jo në organe jetësore, edhe pse sipas dëshmisë që ne kemi marrë, ai ka goditur ndoshta edhe për ta vrarë, pasi kemi marrë edhe dëshminë e cila flitet se ka kërkuar në një farë mënyrë, e ka akuzuar të motrën se i ka nxirë jetën në një farë mënyrë, dhe gjithë ngjarja është shënuar pikërisht këtu. Atë këtu ka qenë autori, ndërsa e plagosura ka qenë e vendosur në këtë vend. Shikojmë edhe shenjat e vendit ku ka ndodhur ngjarja, kanë qenë edhe fëmijët e vegjël atje, por fatmirësisht, siç e shikoni edhe nga pamjet, ka dhe shenja të goditjes pikërisht këtu në këtë mur pranë banesës. Pra këto janë shenjat e saçmes së goditjes së çiftes. Ja, pra edhe shenja të gjakut ku e plagosura është dëmtuar. Më pas e plagosura është transportuar nga juve apo jo? Djali. Po, nga familja, është transportuar nga familja. Bashkëshorti i zonjës si plagos? Po. Si jeni? Mirë. Po, mirë. A ju qyrë me kaj, s'kim, që të bëjmë? Që të bëjmë? Që ndodhi? Falem deri. Që ndodhi? Po, që ndodhi, ne ishim atë dy të motori aty.